Jemi përball një sfide që duhet ta shohim si një përgjegjësi shumë të madhe, dhe jo si një mundësi të lehtë për të imponuar vendit një president apo një presidente që thjesht dhe vetëm do të përmbushte me sukses gjysmën e kornizës politike të Shqipërisë, duke qenë faktikisht një figurë tërësisht e ngjyrosur politikisht. Nuk është kjo që na duhet dhe nuk është kjo që duhet të bëjmë. Ajo që duhet të bëjmë është që të bëjmë një sforcë sot përbashkët, duke i hapur rrugë ideve, sugjerimeve, propozimeve të gjithë secilit dhe gjithë secilës këtu, në një proces konfidencial, në sensin që ne nuk mund të bëjmë diskutim të hapur në këtë fazë dhe të hedhim emra që pastaj bëhen mish për topat e medjave dhe të lafeve të tashetemeve, por du të bëjmë një proces që tjetë dhe në respekt të gjitha tyre njerëzve që për një arsye për një tjetër do të përfshihen në këtë rezervuar, po themi, burimesh ku do të pastaj identifikojmë bashkarisht kandidaturën më të përshtatshme. Natyrisht që procesi nuk mund mbetet i mbyllur vetëm brenda grupit parlamentar, dhe për këtë arsye ne kemi edhe një komision të përbërë nga kryetari i grupit.